Mall e nostalgjin djenë gjdo her kur i shikon këto fotografi. Ani pse i kujto një periud jo të mirë të fëmiris, Skender Thaçi thot se ndjet shumë krenar me ato që ka kaluar. Si pas ti, e gjithë kjo që i ndodhi, ndërlidhej me çështje politike. Ne si familje, origjina, baba im është me origjin nga Shqipëria, mi fjardë dhe është instalu në Kosovë në vitin 1929 dhe veprimtaria ti ka qenë dhe më thënë nacionaliste dhe me krimin e Komitetit Shqipëria Lirë në vitin 1951 është emru ka qenë drejtues i Komitetit Shqipëria Lirë për kritish Jugoslavinë. Pastaj është burgos, në atë periudhë kemi jetu në Prishtinë dhe në Elbasan, është burgos, baba, axha dhe tre shokë tyre dhe kanë bajtë burgu në Nish të servis 2 vit e gjysmë. Pas daljes nga burgu, pastaj është dhënë sugjerime që të largohen nga Kosova për vetë faktin, dhe më thonë, survijimit dhe e udbes edhe njerëzve të ligë, dhe më thonë, të aqyvë një forme spion. Dhe jënë vendosë në Maltezi, në Plave dhe Guci, duke qenë baba im që nana ime është nga Vuthaj. Ngjarja filloi me vrasje në aqësë të ti. Ndërkaq, kur i burgosën pjesën tjetër të familjes, bashkë me ta ishte edhe Skenderi, atë ko vetëm 2 vjeç. Dhe në kanë marë familjarisht, në kanë dërgu në burgun e një këshiqit, dy familje dhe më thonë. Nanën time të ndjerë, vlaun tim kushtrimin të ndjerë, mua, gruën e Arxhës me vajzën e vogël që ka pas 1 vjeçë dhe gruaja e Arxhës ka qenë edhe 7 zan dhe kemi qenë në burg. Domethënë kjo është ajo historia e burgosjes tonë. Unë atë kohë kam qenë 2 vjeç me vllajin. Domethënë dhe ne jemi në rast unikal jo vetëm për Jugosllavi, po edhe në botë çdo sistem, domethënë që burgosja familjare dhe dy fëmijë 2 vjeç të jenë të burgosur plus edhe një vajzë, vajza Arxhës që ishte 1 vjeç. Dhe pjesa tjetër ka qenë edhe film në vete, gruaja e Arxhës ka lindë vajzën në burg. Po. Dhe nana ime pas ndjes i ka vuajë emrin burgë, domethënë me simbolikën e burgut dhe vujtjes, dhe ajo sot jeton në kruaj të Shqipërisë, domethënë burgu që është në gjysh. Ndër të tjera, Thaçi rrëfen se si kanë qenë 4 vitet e kaluara në burg. Ka qenë e të mërshme, dhe më thonë, imaginoni të shki... Do këtë i pas në trajtim të të mërshme? Absolutisht, absolutisht, për vetë faktin, dhe më thonë, që ne ishim të burgosur, ishim të burgosur, familjarir, dhe më thonë, politik, dhe më thonë, nuk ishte burgosje ordinere, po ishte burgosje politike, dhe më thonë, dhe ne në kanë trajtu, dhe më thonë, si armiq, absolut, dhe më thonë, të ati sistemi të asaj ishë Jugoslavia. Ka qenë një biruc në mi fjare dhe ka qenë ajo mshira dhe më thanë ato normat e gardianve të asaj kohë dhe më thanë që në kanë hedhë, është hapë një sërtar aty dhe në kanë hedhë atë copë bukë dhe më thanë se si. Një copë bukë për krejtë familje. Po, për familje ashtë dhe më thanë asa, dhe më thanë kanë qenë kushtet tjerë zakonshme, kushtet të mershme. Imaginoni të shi kur të vetë faktit dhe më thanë ishi njërës pa ndjenja dhe pa mshirë që të burgosin. Tërburgosin gratë dhe fëmi, dhe më thënë, kjo nuk ka ndodhë. Këto vetë mund të bonë ato që i kanë bërë, dhe më thënë, që i kanë bërë slavët, dhe më thënë, e ajë sistem komunist, dhe më thënë, Jugoslavë. Edhe pas daljes nga burgu, jeta për të dhe familjen e ti nuk ishte e letë. Kanë qurë në një fshatë afer një këshqyqe dhe në kanë izolu sa kohë, dhe më thënë, kemi qenë në një shpjet e izoluar, dhe më thënë, të internom aty, dhe pastaj edhe internimin e dyt në një zonë që ka qenë zonë e rrethit e Beranës Peshterit, ka qenë zonë muslimane, dhe më thënë, aty në kanë pritë shumë mirë, dhe aty e kom pas qyën rale, dhe më thënë, të asaj, të jetës edhe aty në kushteve. Ka 5 vite që jeton pa shpirtin e ti binjak, të cilin e kishte kratë fort në çdo hap të jetës. Kemi qenë një vezor, kemi qenë të njëjtë, dhe më thanë, vetëm familja jonë ngushtë nana ime, dhe rreti ngushtë në ka mujtë për të në dalu, dhe më thanë, kemi qenë absolutisht, kemi qenë një. Dhe më thanë, ajo pjesë e shpirtit tim, gjysës tim e me iku, po që atë bëjmë, dhe më thanë, ështu që këtë e ka jetë. Sa kemi qenë të lidhë, gjatë periudhës? Shumë kemi qenë, kemi qenë një, gjdo gjatë, dhe më thanë, kemi qenë një. E ke pas kratë fort edhe gjatë kohës? Absolutisht po, absolutisht, si nuk kishim, ne kishim vetëm njëri tjetrin. Edhe atë nanat malsore dhe më thanë, se ishim vetëm tre në familje dhe më thanë. Edhe ajo ishte pjesa, ishim kompakt, ishim me çdo gjë dhe më thanë, ishim bashkë dhe më thanë, edhe ja kemi dalë bashkë dhe më thanë, deri aty ku është dalë për tjetër.
Së fundmi, për jetën e 62 vjeçarit, është shkruar një libër, i cili do të promovohet shumë shpejt.